Dy muaj nga tërmeti shkatërimtari 26 nëntorit i Instituti i Gjeoshkencave nxjerr studimin e plot për matjen e intensitetit të goditjes sipas shkallës europiane me ball. Sismologu Recep Koçi shpjegon se tërmeti me magnitud 6.4 Richter u ndje 9 ball në zonën e Hamallajt deri në pjesën lindore të Bubqit, 8 ball në Durrës dhe 7 ball në kryeqytet. E vlerësuar me ball, i cili është një vlerësim makrozismik, është vlerësuar në epiqendër me 9 të shkallës Merkali, me së 6.4, cila përfshin zonën e fshatave që ndodhen rreth Hamallaj edhe deri në pjesën lindore të Bubqit, atë afërsi të zonës së lagunës Patokut, e qyteti i Durrësit, cili bën pjesë në zonën me intensitet 8 ball. Specialisti i Institutit të Gjeoshkencave konfirmon se deri tani janë regjistruar mbi 2700 lëkundje dhe e fundit me magnitud 3.6 të shkallës Richter ishte mëngjesin e të hënës. Janë regjistruar mbi 2700 ngjarje, nga të cilat 715 janë lokalizuar, tjerat janë identifikuar, por që nuk mund të lokalizohen për efekt të magnitudës vogël që kanë. Është gjeneruar sot me orën e kale në 3:20. Cila është vlerësuar me magnitud 3.6 e lokalizuar në afërsi të fshatit të Bubq, që është në këtë zonë që thash primare përsa i përket mësisë tërmetit të vlerësuar me intensitet. Sismologët sigurojnë se situata po shkon drejt normalizimit, pavarësisht se lëkundjet që janë pas goditjet e tërmetit të madh do të vijojnë.